në muzikë kur dëgjoj. Kjo Karige, javën e kaluar, çfarë nuk ka parë? Ne i përgatitëm një surprizë shumë të bukur, Ronelës, në bashkëpunim me miqtë e saj, por ajo që është në krahun tim të majtë nuk e di fare se çfarë do të përjetoj tani. Unë? Jo. Kjo ishte një shaka, Kurti i ardhur nga Amerika së fundi, Shiko se mua më fusë ka anë, kjo Karrike, sa ullëm. Tani kuptoj të ftuarit tanë, sepse përjetojnë me kaq emocion, kjo studio është magjike. Kjo Karrike të fut në siklet, kështu që e mbylli me kaq, rikthehemi më njëherë pas pak. Dokumentari. Fiksojeni mirë këtë skenë. Fiksojeni mirë këtë Karrike. Fiksojeni mirë këtë emocion, sepse nis muzik kur dëgjoj. Ju prezantojmë me miqtë tek Lodiana Shagës, teksa janë duke realizuar prova gjenerale. Një gjysma ime në këtë jetë, gjithçka që kam, e nëse një ditë më nuk do jem, më thuajnë dhe nën tokë, jo t'ja jam. Unë dhe Klodi kemi 15 vite që njihemi me njëra tjetrën. Me Klodin në shpesherë është edhe kështu si çmenduri, janë ato situatat vërtet bëhen pastaj shumë të veçanta, qesharake, le të themi se përveç natyrën e Klodit që është një natyrë paksa djaloshare, sepse gjithë ato vite në sport e kanë bërë që të jetë vërtet e thjeshtë, paksa ndosha herëherë edhe harrakate. Pjesa më e bukur ishte e pjesa ku ne kishim mbaruar Sevilla me këmbë zbathur, Klodi që thoshte, hajde hecim rreth përshak fushës. Më duket sikur kam një e qenja. Klodi ka shumë gjëra të veçanta, por më veçanta është zemra bardhë e saj. Dalja para kamerës për disa prej tyre është sfidë më vete, por sot, të gjitha ta kanë mbledhur forcat si kur më parë. Klodi është jeta ime, pavarësisht se unë dam vegjës nga emigracioni, po gjithmonë kemi qenë afër, gjithmonë kemi pas kontakte dhe nuk jemi si motër e vlla, ne jemi më shumë si dy vëllezër. Flasim sekrete, nuk kemi sekret me një tjetrin. Misioni miqve këtë herë është që të nxjerrë një anë tjetër të Klodianës, si kjo që do të dëgjoni tani. Më dukej shumë e çuditshme që Klodiana Shala ishte instruktorja dhe mbi të gjitha ishte aq njëri i thjeshtë dhe aq që komunikueshëm gjatë gjithë kohës. Klodi është një motër. Të paktën në marrëdhënien time e ka treguar në të gjitha këto vitet. Dy njerëz që kanë fokus të përbashkët, vlerat përbashkëta, nuk është se do shumë kohë për të kuptuar që janë edhe shpirtra binjak në miqësi. Klodi që e vogël, pavarësisht se unë kam si djem pak të shpejtë me vrapë, unë gjithmonë e kam pasur atë Klodi, nuk e kapsha dot me vrapë. Ajo që ka vlerësuar më shumë te Klodi fakt është originaliteti i saj, gjë që është e vështirë që ta gjesh sot, dhe sigurisht është kënaqësi ti gjithmonë me të, sepse ka gjithmonë diçka ndryshe tek Klodi. Unë Klodin e kam jetur si publik, sepse unë publik isha për Klodin. Dhe çfarë më ka bërë përshtypje është thjeshtësia që ajo të afrohet. Klodi nuk është fare tek anjoze, madje unë marr me zor shpeshherë ta lyje se nuk don, thot më lesë jam mirë kështu, mos ma bëj këtë, po mos e tepro me këtë, po më ke bosin vitet 2000 se Klodi edhe një shkëlqy si duket e tepër. Kur ke diçka, një problem, e mundohet që ta zgjidhi në gjitha fuqitë që ajo ka. Kur më duhet të më zgjoj Klodi në orën 5 të mëngjesit se ne duhet të ikim diku, më zgjon si Klodi me regjimin e saj prej sportit qohu dhe të qohet në sekund. Klodi dëgjon, por se çfarë bën Klodi është diçka tjetër. Klodi në moment e nervozizmi qon e ka zakon, qon buzën më njanë. Qa ke më lale, qa të bon ec futu të ashe, futu se s'ka bon asi gjë, asi ka prej këfare. Ec këtu, ec se e dion. Ishi shapkat, ishi shapkat, kam la ati më shkel, jo më shkel aty se kam la. Motra kuje dhe ka një shprej shumë të bukur, në dajt. Qa i kishe e bo ma ki? Kjo është Klodi. Ec të ashe. Medaljet fitore të Klodit, pavarësisht gjithmonë kanë qenë krenaria shtëpisë,
krenar Klodi mu ka bërë gjithmonë, sepse Klodi ka qenë gjithmonë Klodi për mu. Mirë presim tani, kampionen e atletikës, Klodiana Shala! Hajde, Klodiana! Mirë se erdhe! Po ti shne me taka sot një herë. Mirë se ju gjitha! Mirë se na erdhe, të takoj të shimë. Me që atë sportivitetin nuk të mungon asë një herë. Po thash, të ri dhe unë afër gocës bukur, ngjaj dhe unë bukur. Thash dhe po vesh taka dhe po ri. Po thash të bërë dhe unë. O në vina, me që se hapët, se ju vetë nga smoni dhe thoni pasaj gjdo që i jep gojës. Vajzë bukur, po deri diku është rregullu. Ti vajzë bukur, e shumë e shumë vite eksperiencë. Akoma veçare ti. Ah, e ke për të rregullu, më kujtoha të rregullu me fustanin, jo, më, se dhe unë jam rregullu. Po bliko, akoma veçare këtë çala. Ha, sa? Si ka mundsi? Problem, ha? Po mirë, ma çto ke që ka? Problem? No problem. A je ti në rregull? Unë jam shumë në rregull. Ai është në rregull, sa këto fotë fort edhe ka bredhur pak në përbot. Çfarë ka ndodhur së fundmi me ty në Amerikë, në Harvard, për më tepër? Ishte me të vërtet një emocion një arzakonisht shumë i madhë. Mbajta një fjalim për sakrificat, për vëndin tim, sepse unë jam brezi jo Instagramit të juaj, që deklaron një gjithë gjë. Ne të shkretnit nuk kemi filmime dhe nuk dijet as gjë, as medaljet, as garat, dhe sakrifica se unë jam brezi 93-she që sesi kemi bërë sport dhe ato ishim e të vërtet të etur për të ditur për Shqipërinë dhe ishim e të vërtet një emocion një arzakoni shumë i madhe dhe një privilejsh për mua që unë dhash një fjalim atje. Ta ne që ta kopte ne vërto skeptike qytarë, ishim në Harvard, Harvard, dhe? Brënda. Hajde, Klodi, hajde, Harvard! Po atë di për se ke vite po sot e hëndesër, të shi, kohë ke pas, se s'ke një partner. Po s'është jeta vetëm partneri. Jo, që të zekohën, s'po themo. Nuk të zekohën, kur ke dashuri nuk zekohën as kush, shi që pa me rak. Zemrën e ka të mbushur plot, Klodi. Moj libri kam halën, kur dhe nëzirës atë libër? Unë librin dhe programin e stërvitjes, me një fjallë jam, sepse nuk bëhet një gjë pam-pam, sepse është shkencë. Për të stërvitur një person dhe shumë personet të tjerë, me të vërtet do vite për ta programuar dhe për ta shkruar dhe për ta bërë. Libri ka filluar të punohet, sepse është një libër që unë dua reale. Me i fjalë, çdo gjë që dua ta them dhe ta shkruaj aty është jo për të shitur libri, jo për të shitur Klodi, sepse Klodi e ka bërë emrin, ka marrë medaljet ndër vite që në 93-shin dhe nuk ka nevojë të njihet kush është Klodi. Unë jam bashkë me Gino Licën, është një djalë jashtëzakonisht shumë i mirë, jeton në Amerikë dhe para një muaj ka dalë trajneri më i mirë personal në Amerikë. Oh, okay. Me të vërtetë se ne kemi shumë talenta dhe kemi shqiptarët pa fund në çdo vend të botës. Me pak fjalë, punë në javës muajsh, libri do të jetë në tregë. Shpresoj punë muajsh. Punë muaj, sepse libri do jetë se si neve të na shërbej për shëndetin tonë, se kur është koha më e mirë për të stërvitur, kur është koha më e mirë për të fletur gjumë, me i fjalë këshilla është më tepër libri, okay, kurse programi është si të ushqehemi mirë dhe si të ndoqsohemi apo të shëndoshemi. Punët e mira duan kohën e tyre dhe bëhen avash avash, sikurse edhe ne me këtë program që na është dashur realisht shumë kohë që të mbledhim disa të ftuar të tjerë shumë të veçantë. Nuk po zbuloj më tepër, Klodi, ajo karike të prekë. Nuk ja kam erakun, juve, sepse e një qift me të vërtet të mrekulluar shumë, jo vetëm në pamje, po dhe profesionisë. Ajo me ajo të qive me si, shqyqy të besit me i gjithë. Je si shpirt, po ju falenderoj shumë dhe... Shkojnë që gati e? Po presim, Klodi, më të reatohës, më bëjmë e qa. Shka, shka, Klodi, shka. Bohu gati. Bini. Zemër.
po na bo me tensioni dashur. Klodi o figur. Kush të thoshte kështu? Apo ja thoje ti? Lërë thubër e lëms. Kam të një shok të ri dhe zbulove se i të donë të fort. Ajsa, më mirë të da thot vetë. Klodi, zemra ime, e di që të mungon babi është mase dhe në mungon të dyve. Përnde e dojë të të kujtoj, a e mba në mëndë. Ka ndodhë tre herë që babi më ka që mu dhe ty në plash. Edhe kaloj gjithë dita, babi posh pishove, unë e ti të ula. Edhe kaloj gjithë dita të thonë babi, mos u diqni, dilni ka dili. Nga që u diqë të vetë, kisha halin tonë i shkreti. Por, gjithmonë e kishtë atë figurën e babajt, me note për ty e për mu, parë se me note për gjonë e tjera. Të dua fort, më mërë mali jashtë mase për ty. E mban mën këtë video? Si jeni? A, shit. A, shpa, anglisht e kam arru, më pasuam për ta. A, mirë. Ju du fort. Kallof shit një me pushit. Këto gjëra, nga videot më të veçanta që e kam vetëm unë dhe një vlla, se ka para s'kush. Si unë djeve tani të kësa e pe? S'ka fjallë, lotët nuk mundëm t'i mbaj gjithmonë, ti e di shumë mirë, më shumë se të gjithë të tjerët se si ka qenë babi për mu. Por jeta, shu që e ka luftë. Pra ndaj shpesherë them që shijojni dhe prindrit mos t'i respektojmë në pas vdekjes, po t'i shijojnë. Filesh një nga to kujtime... Dhe unë me babin gjithmonë kam qenë. Po. Filesh një nga to kujtime që t'i e mban më për zemër, që të prek më shumë kur kthehesh pas në kohë dhe rikujton? Kujtimi me babin, unë kam çdo gjë me babin, se unë e kisha shok, por e vetme gjë që më mungon shumë, është kur unë nuk jam mirë, sepse jemi njerëz, si që thash jeta është luftë dhe më tepër kemi peripecina, zhgënjime dhe shumë gjëra, dhe babi ishte, më mungon fjalia babi që më thonte, çke babë, do të nezë një qiri unë sot dhe ti nesër do jesh super mirë. Unë jam më të nuar pak të anikë të odi se... Ergini e kuptuar shumë mirë, sepse jemi aty që kemi umbur babalarë, që e kemi vuajtur të dy shumë këtë. E moram Klodin për të emocionuar, por Klodin realisht për në emocionon gjithë. Se që ta të për fatë? Pa tjetër. E kemi... Ti e më i forcër, që që... Unë jam vërtet i fort, po kur shikoj atë forcën tënde dhe dashurinë tënde dhe ato vlerat që babi ka lënë ty, e sa më bëhet qefi? Të gjithë bashkë, njësoj shpirtin. Edhe ti je shumë i fort se tjetër. E ke përjetuar shumë keq dhe e ke përballuar, sepse nuk është e kollaj që nga një vështirësi shumë e madhe të dalësh në emision dhe të bësh sikur nuk ka ndodhur asgjë. Kështu që është kënaqësia më e madhe për televizion se ato janë forca, të cilat neve në momente të tilla i marrim. Absolutisht. Tek sa unë do shpejt atike me vina, vetëm një pyetje të fundit tam. Në cilat momente e kujton babi, do më vënd të jetë forcë babi? Në cilat momente? Në cilat momente? Në momentet, unë me e forcë në çdo moment, babi. E mendoj sigur e kam afër dhe çdo natë unë bëj muhabet me atë. Edhe çfarë thot muhabet?
forca babit është gjithmonë që thotë ecë përpara, sepse unë gjithmonë i thoja babit kur ulte në tavolinë me prindër të tjerë, ai thonte jo, vetëm goca ime është kështu. I thosha o njeri, se kam pas bërë dhe gallata me babin, thash siç e kam shok. I thosha ti ai e budalla bën vetër burr. Po pse më vetëm unë kam bërë në këtë jetë, unë kam bërë, jo më bab thotë, atë që ke boti për ne nuk e ka bë asnjë. Dhe kjo më jep Më jep pak forë se them, të paktën jam munduar, si gjithë fëmijët besoj, jo vetëm unë apo vllai, që për t'i bërë më të mirën për mamin dhe për babin, po jam munduar që më kryesore është ai ishte një shok i mirë për mua dhe ai ishte shumë krenar. Pa diskutim që boshllokun që lën prindrit kur largohen nga kjo jetë nuk e zëvendëson askush, megjithatë në jetë, sikurse dhe ju that, kështu është jeta. Ndonjëherë familjet të bëhen edhe miq të mirë. Prindrit na lën edhe me motra, vëllezër në krah. Ti ke vllajin në Amerikë, kush e di sa vite ka para art vllajin në Shqipëri? I vlla vjen një herë në 10 vjet, dhe kur vdiq babi nuk erdhi dot. Një herë nuk erdhi dot. Pengu madh besoj. Ne sot kemi një ditë të gjatë. A ka ardhë në i, se ta ngelën dhe... Ka... Bëndot në një parashikim, se kush mund tjetë këtu për ty. Dhe të kemi me emocione më bëre. Për të ardhër nuk ditë qëfar të mendoj, sepse... Mund tjetë a i, a jo... Një a i, mërë, kush mendon se mund të këtë ardhër për ty sot, për të performuar një këngë zemre? Këngë zemre? Që që të këtë shumë i këtë? Kam shumë. Po. Nuk mundem të them se do t'ingeli atri. Po mirë, po këngën, që të vesh me emocione. Mund në e thuash? Qfar? Një këngë, titull këngë. Titull këngë me emocione. As këtë nuk e gjithë. Bëdi gjeni hati, bra. Kam bëm. Qiko, që mos e largujmë shumë nga gjindjet e forta që nga ka dhuruar Klodi dhe im tani, unë them të talëm surpriz. Edhe pak zemra fare... Zemra po më rekë, shu që thua. Suspans për ty. Do të shkojmë në shkputjet vogël publicitarë e i këtë me vetëm pas pak që mdojnë me ne.